Koncerte në vazhdim do mund të ndiqni përmbledhjen e temës së javës, kush kanë qenë emrat më të spikatur gjatë këtyre ditëve, do i kuptojmë së bashku tani. Në zemër të Kosovës, aty ku qetësia e natyrës takohet me finesën moderne. Çdo detaj është menduar me kujdes. Mirë se vini në Villa Teastra, të cilat gjenden në Shtraz të Kaçanikut. Imagjino të zgjohesh çdo mëngjes mes qetësisë dhe elegancës. Villa Teastra në Shtraz ofrojnë hapësirë, dritë dhe rahati pa kompromis. Me pak fjalë, këtu fillon jeta që keni ëndërruar. Pushime të paharruara ju presin këtu. Rezervoni tani te Astra e shijoni luksin që meritoni. Donarit, oj, 200 që realisht bën punë shumë të madhe, po ka dëshirë me qëndru jashtë. Uroj shumë për pjesëmarrjen juaj sot këtu. Banor. Ka filluar që 10 ditë, por ngjarjet janë të shumta sikur të ju raportonim për qëndrim 100 ditor. Amo mustanin, mustanin se ko më ta palu, ko më ta e koros, që kur ta qpa... Po, po flasim për edicionin e 4 të Big Brother VIP Kosova. Banorët po zbulohen e po dalin në shesh të vërtetat e tyre që janë fshehur në fillim. Sa private ti preku në përtuk i gjitha. Allah, Allah. Au kry. Si fillim, me t'u nisur duhet diskutuar debatin e Albës me Benitën kundër Elionës. Me ç'rast dy vajzat janë dënuar me nominim, sepse bullizuan dhe e goditën me jastëk duke i bërë presion psikologjik. E madje Zena ja përmendi dhe nënën e ndjerë, ku i gjithë opinioni publik reagoi me të madhe. Ku e ki mami? Kush tha ku e ki mami? Sa, që i thoni kështu? Ku e ki mami? Çka the? Se i thoni kështu? Nëse çka ne përmendë ti? Pse? Pse përzim? Pse për? Qysh ku e ki mami? Pse po përzim fjalën mami? Kamera aty pse po përzim fjalën mami? Qysh mami? Kush ka mami? Kemi dëgjuar versione nga më të ndryshme e kuptuar më tutje situatën e saj. Të kthehemi pas në kohë kur Binakaj ishte 7 vjeçe. Prindërit e saj ishin në divorc e sipër dhe sistemi i Gjermanisë e pati marrë Elionën duke ja mohuar prindërve kujdestarinë. E njëjta ka jetuar me një familje gjermane për rreth 6 vitesh, e pastaj babai i saj fitoi përsëri kujdestarinë. Prajmi të hënës u karakterizua me një rrëfim rrënqethës të banorës, e cila mes lotësh tregoi më shumë rreth aksidentit tragjik që i mori nënën dhe motrën. Me lot në sy ajo kujtoi momentin e 25 korrikut, ditën kur ishte nisur me autobus drejt Kosovës. Jena nis me autobus, të shku në Kosovë, edhe nuk e di do me thonë, kur nuk kena pas rrugë më të gëzueshme. Një rrugë që duhej të ishte e gëzueshme, por që u shndërrua në fatkeqësi. Mandej, e kemi ditë për mamin vetë. Ajo ka treguar se babai dhe vëllau ndodheshin në Gjermani, ndërsa Eliona udhëtonte me motrat. Me 25 korrik, në ora 6:20, veç kom ni njerëz tu bërtit edhe veç e çova kryt edhe e kom ni një erë shumë të keqe. Ky rrëfim ka shtangur e lënë pa fjalë krejt shtëpinë, burra e gra, duke i kërkuar falje banorës që ia kanë përmendur nënën. Por situata nuk mbaroi këtu. Çka raportuan deri tani mediat? Disa portale vendore raportuan për një lidhje dashurie mes Elionës dhe një djalit emrin e të cilit e ka Elton, i njëjti jeton në Gjermani. A është në dijeni familja e saj për gjithë këto shpifje? E po ata reaguan përmes Instagramit dhe ky është postimi i tyre. Të shumta ishin reagimet e masës për këtë histori, duke i shprehur ngushëllime asaj për rastin, e dhënë kurajo për të vazhduar rrugëtimin e saj. Ajo që na la pa tekst është pa dyshim e papritura që ndodhi nga opinionistja Leonora Jakupi. Ajo si asnjëherë më parë qau me dënesë duke apeluar që çiftet të durojnë dhe sakrifikojnë enkas për fëmijët. Për të gjithë ata baballarë, ato nana që kalojnë nëpër divorce dhe është Eliona është një rast tipik i gjallë që fajin e prindërve aspak të disiplinuar e pëson fëmija. E në këtë mes një 18 vjeçare e cila mbeti pa nënë qysh para 4 viteve. Të kthehemi tek debatet e fundit, ia vlen të përmendet që hyrja e Labit ka shkaktuar telash. Brama, I'm in Lebanon. Jo, jo, unë kam marrë këtë punë. Ku siç e pamë Shkurte nuk e mirëpriti, madje ia nisi direkt me kunja, duke e goditur këngëtaren. Ama mos ta nin, mos ta nin, se ko mo ta palu, ko mo ta hekuros, Që kur ta shpalojsh edhe vijat e hekuros ta më të mitë se kush ta ka palu. Edi, o Edi, unë që t'javë. Se e di që ka ardhë angst. Se çka do të ndodhë më tutje me formatin më të përfolur në vend, do e kuptojmë në episodën e radhës. Lamino, po besoj që do të keni rast edhe mundësi.